God is alive as much as He was alive in the time of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, or in the time of Hazrat Ibrahim, or in the time of Hazrat Isa alayhi salam. Allah is a living God. And if there's a living God, then there must be a living communication between God and His creation. And we should be a proof of this. And if you cannot see this, if you cannot face this, then there is not a living Islam. So look with your own eyes where you find a living Islam. And if you see there is a living Islam, then accept it and follow these examples of these Muslims. Duke u bara antartë këtij xhamati unë kam zbuluar dhe unë kam vërtetuar se ekziston një Zot i gjallë që ka qenë edhe në të kaluarën i gjallë edhe sot është i gjallë, siç ka qenë edhe në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, në kohën e Hazrat Ibrahim alayhis salam, në kohën e Hazrat Isa alayhis salam. Dhe ne vetë kemi provuar që ai është i gjallë edhe njeri mund të ketë mundësi që të kontaktohet me Zotin edhe të besojë Zotin të gjallë të cilën Xhamati Ahmadiyya e paraqiti para nesh. And especially keep your personal situation in view. You have left your own country because you could not live in peace in your own country. Now find out why you have come here to Germany. What is the purpose of your coming over here to Germany? Had you ever any chance to come to know about Ahmadiyyat in your own country? No, not at all. Because in your own country it was not possible to preach free, to listen free, to have free literature all over. Think why you have come here to this very country, and think why you have to come into contact with Ahmadiyyat here, over here in this very country. Tash mendoni në pozitën tuaj se përse keni dalë ju prej vendit tuaj edhe keni ardhur në këto vende europiane për të marrë një strehim. Edhe ju sigurisht dini se nuk keni pasur një liri të plot ashtu fetare në vendet tuaja që ne si antar të Xhamatit Ahmadiyya të predikonin për xhamat të shparendan në literaturën tonë ashtu lirisht haptazi pa ndonjë pengesë, pa ndonjë kundërshtim. Sa është e mundur dhe s'ka pasur mundur. With the passage of time, I have come to know about so many Albanian brothers there who are sitting over there, who are now my brothers since long. And we are marching together hand in hand to struggle, for the increase of the Ahmadiyya Muslim movement. Because we want to spread Islam in the Western countries as well as in other countries. Because it is a desire of a real Muslim that he should spread his faith wherever he is. He should not live just for his own sake. He should see that the truth is there to spread it to other people so that people can get happiness from this truth. But first of all, you have to find out for yourself why you are not yet happy, why you have not yet realized that Islam is something which can lead you and guide you in each and every part of your life. So I ask you, do live your faith and see the examples of your Albanian brothers who have already accepted Islam and Ahmadiyyat, how they are doing it here in this country. Tash I kam disa shqiptar që janë vllazërat e mia dhe ne dorë me dorë, krah me krah po punojmë bashkë për fenë islame, mundohemi, bëjmë përpjekje për përhapjen e fesë islame në shtetet europiane, i ndjeni kënaqësi të madhe më të vërtet, edhe ju më të vërtet duhet të shikoni vetë se ku qëndroni ju. Nëse jeni bara antar të Xhamatit Ahmadiyya, a e ndjeni një kënaqësi? Pse nuk e ndjeni një kënaqësi? Nëse ndjeni një kënaqësi, pse e ndjeni një kënaqësi? Pra këtë duhet të zbuloni ju vetë, se jeni bara antar të këtij xhamati, sigurisht ata që janë bara antar të xhamatit do të ndjeni një kënaqësi të madhe që kanë hyrë në një xhamat të sinqert. Because normally you as born Muslims coming over here to Germany, to a country where they are not Muslims, normally it is your job, it is your work to spread Islam and introduce Islam to the German people. And you know, when people have seen that there is really Islam, then they accept like I have accepted Islam. So keep in mind that there is so much work to do, and you will do it in an enjoyment mood if you have realized what Islam can do to you. Tash ju dini se ju jeni të lindur në familje muslimane islamike, prandaj detyra juaja është të përhapni Islamin këtu në Gjermani ndër gjermanët, që ata të pranojnë fenë islame duke ju shikuar juve si shembull. Pra ka shumë punë që duhet të kryen me ndihmën tuaj dhe për të cilët ne du të bëjmë një përpjekje të përbashkët ashtu.
But now I suggest, Zakaria Sahib, that you should introduce Hazrat Khalifatul Masih, may Allah strengthen his hand, that you should tell a bit more to the present Albanian people who is coming now, so that they realize, what kind of golden chance they have now to be together in a short moment with Hazrat Khalifatul Masih, who is the leader of 15 million Ahmadi Muslims all over the world. Because I think many of you have not realized, that the present Khalifa, he is a person, which might be in the next few years, you will not have many chances to meet him so close like you're meeting him just now. Sipas porosisë së amirit të Xhamatit të Ahmadiyya të Gjermanisë, unë dëshiroj të jap një prezantim të shkurtër për Hazrat Amir al-Mominin Khalifatul Masih I katërt, që tash pas disa çastesh du të gjendet në mesin tonë. Hazrat Mirza Tahir Ahmadi është khalifa I katërt I Xhamatit Ahmadiyya. Ju dini se Hazrat Muhamedi sallallahu alaihi wasallam I pat paralajmëruar që kur Imam Mahdiu du të paraqitet, pas avdekjes së tij du të vazhdojë sistemi I khilafetit në xhamatin e tij. Hazrat Muhamedi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu pat paralajmëruar se kur Imam Mahdiu du të paraqitet, ai du të themelojë një xhamat dhe ai xhamat du të ketë sistemin e khilafetit. Themeluesi I xhamatit Ahmadiyya I vdiq në vitin 1908. Pas vdekjes së tij, është bërë khalifa I parë I tij Hazrat Al-Haj Maulana Nuruddin, që vdiq në vitin 1914. Pas vdekjes së tij, djali I themeluesit të xhamatit Ahmadiyya, Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmedi radhiyallahu ta'ala anhu, është bërë khalifa I dytë I xhamatit Ahmadiyya. Ai vdiq në vitin 1965. Pas vdekjes së tij është bërë kalif I tretë Hafiz Mirza Nasir Ahmedi, që vdiq në vitin 1982. Pas vdekjes së tij është bërë kalifa I katërt Mirza Tahir Ahmedi. Ky është kalifa I katërt pas vdekjes së themeluesit të xhamatit Ahmadiyya dhe është djali I kalifait të dytë Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmedit. Do më thanë, është nipi I themeluesit të xhamatit Ahmadiyya, është udhëhec imam I 15 milion anëtarëve anëman botës. Është një person me kualifikime shumë të larta, edhe për ka shkencë, edhe për ka medicina, edhe për ka teknika, edhe për ka teologjia. Pra është një person, mund të themi, një diturish nga të gjitha lamite shkencave botërore. Kush don, kush dëshiron të shtrojë ndonjë pyetje, qoftë nga fusha e medicinës, qoftë nga fusha e ekonomisë, qoftë nga fusha e politikës, qoftë nga fusha e islamit, ku është pelvan I madh, askush s'mund të qëndrojë para tij. Qindra mira, mund të themi miliona dietar hoxhallar të fesë islame së bashku nuk mund të qëndrojnë para tij. Ka dhënë një thirrje të gjithë dietarëve të fesë islame të komentojnë Kur'anin, edhe unë du të komentoj Kur'anin. Të zgjedhin një pjesë të Kur'anit, le të komentojnë ata, edhe unë du të komentoj. Të shohim se komentimi I kujt përputhet sipas Kur'anit dhe komentimi I kujt pranohet për njerëzve të botës. Kjo gjithashtu, kundërshtarëve të ashpër të vrajsh të xhamatit Ahmadiyya, u dha një thirrje që të shkruajnë në një shkrimin e tyre, në një flet, ato akuzat që ngrehen kundër xhamatit Ahmadiyya, pre kundërshtarëve të xhamatit Ahmadiyya, janë të vërteta dhe janë të sakta. Edhe unë du të nënshkruaj se këto janë akuzat false, pa baza, dhe ai që është dënishtar le të dënohet pre Zotit, të shkatrohet në jetën e atij që është I vërtet. Si vjet në muajin janar, edhe vitën e kaluar, edhe para disa viteve, kur
në Pakistan, Ziaul Haku, diktatori Pakistanit, dominonte, udhëheshte në Pakistan, e kundërshtoi xhamatin në një mënyrë brutale. Sipas dekreteve të Ziaul Hakut, antarët e xhamatit Ahmadiyya s'kan të drejtë të recitojnë la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sipas dekretit të tij, antarët e xhamatit Ahmadiyya s'kan të drejtë të lexojnë Kur'anin, të falin namaz, të thirrin azanin, të shkojnë në xhami ose të ndërtohen në një xhami. Ky imam i katër, Hazrat Mirza Tahir Ahmedi, i dërgoi një vretje Ziaul Hakut. Se ju lutëm, ju jeni duke vepruar kundër tërësisht kundër Kuranit, kundër Muhamedit, kundër praktikës së Muhamedit. Edhe në qoftë se nuk du të largosh, edhe në qoftë se nuk du të përmirësosh, Allahu Xhaleshanu na diktoi mua që ti sa shpejt du të dënohesh për Zotin Xhaleshanu. Në përgjigje të kësaj vretje të Mirza Tahir Ahmedit, ai nuk u përmirësua dhe pas një jave aeroplani i tij u eksplodua në ajër dhe vdiq. Ka shumë qenie, mirë po Hazrat Amirul Mominin tash ka ardhur, inshallah një ditë tjetër do të flas më gjatë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nara takbir! Nara takbir! Hazrat Muhammed Mustafa! Islam! Nara takbir! Please be seated, please. Assalamu alaikum. Sada želim samo da vas obavijestim posle ovoga skupa sa Hazurom, oni koji razumiju bošnjački jezik mogu da dođu u bosanski šator, tamo ćemo imati sastanak na bosanskom jeziku sa Hazurom. Hvala. It's purely Albanian. It's good. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is not working. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Can you hear me? Ada Johnny? No. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Can you hear me? Ahmed Johnny? ऊंची आवाज से कह। नहीं मैं ऊंची वो इनका काम है आपका ठीक है अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. Now you can hear. I can see that. Tilawat Munir Ahmed Munawwar. Munir Ahmed Munawwar. Recitimi i Kuranit nga Zotri Munir Ahmed Munawwari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات
هذا سحر مبين ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Jazakumullah. Translation, Zakaria Sahib, please. Bismillahirrahmanirrahim. Përkthimi I këtyre ajete të recituara nga Kurani I shenjtë dhe kujtojeni kohën kur Isaja, biri I Merjemes, tha: O bitë e Izraelit, unë jam profeti I Allahut, erdha te ju, jam vërtetues I profesive të shkruara para me në Teurat dhe unë jap lajm të gëzuar rreth një profeti që du të vi pas me, emri të cilit du të jetë Ahmed. Dhe kur ai erdi me argumente të qarta, ata thanë, kjo është magjia e hapt. Dhe kush është ma mizor se ai, që për Allahun shpift rrenën, kurse ai thirret ka Islami. Allahu nuk I përhudh ata që janë mizor. Ata dëshirojnë të shuajnë dritën e Allahut me gojët e tyre, por Allahu do të përhap dritën e vetë, ani pse e uren mos besimtarët. Allahu është ai I cili e dërgoi profetin e tij me udhëzim dhe me të vërtet që të mbizotroje atë mbi të gjitha fetë, edhe pse idhujtarët nuk e pëlqejnë këtë. Faleminderit. एक ऐलान है कि एक बच्चा जिसका नाम नासिर है वो स्टेज के पीछे मौजूद है, वो अपने वालिद से बिछड़ गया है। उसके वालिद या लिम्बुर्ग के कोई दोस्त आकर बच्चे को ले जाएं। लिम्बुर्ग का रहने वाला है, अपने वालिद से बिछड़ गया है। वालिद या लिम्बुर्ग के कोई मारूफ अहमदी आकर उस बच्चे को ले जाएं। Fëmija quhet Naseri, nëse dikush ka djalin e tij Nasir, kjo është mbasi skenës le të vijë të marrë. Now there is going to be a Narma which will be sung by Avni Kamberi, a qasida which will be translated by Zakaria Khan after the qasida is sung. Please. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Para se me fillu këtë kaside të cilën e kam shkruar unë, ja kam kushtuar Imam Mahdijës, apo Mesiut e premtuar që është I premtuar në Kur'an, edhe prej Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po me gjithë se atë nuk e kem këtu, e kem kalifin e 4 Meren, I cili është nipi I Mesiut e premtuar, edhe na vjen mirë që ai mundet me ndëgjue kasidën apo ilahin time që kom shkruan. Lule e bukur që ka qel, mbushi kopshtin plot me erë,
Lulja po quhet Ahmed, era po I vjen Muhammed. Kopshti I bukur është stolis, në emër të Perëndis, ngjyra e saj është plot Islam, zani I saj Ahmedian. E këndshme tash po vjen, era e Jusufit tem, lajmet mira po na bjen si Isai në Jerusalem. Zgjohu prej gjumit o imet, zgjohu se Allahu po të thret, si kur lulja në pranver që mbush kopshtin plot me erë. Premtimi I Zotit na ka mbri, atje diku në përsi, është lajmëruar një Mesih, njëkohësisht Imam Mahdi. Gjamat e bukur ka themelu, në emër të Allahut me punu, me Kur'an me undriqu, ymetin për me shpëtu. Assalamu alaikum. इस नज़म का उर्दू तर्जमा इस कोशिश एक खूबसूरत फूल खिला है जिसने बाग को अपनी महक से भर दिया है। वो फूल जिसका नाम अहमद है, जिसने मोहम्मद की खुशबू से इस बाग को महका दिया है। ये बाग खुदा के बाबरकत नाम के साथ एक खूबसूरत और जमील बाग बन गया है, जिसका तमाम रंग इस्लामी रंग है, जिसकी सदा अहमदियत है। एक शेर इनका था जिसका असल तर्जमा मैंने हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के शेर से किया है। आ रही है अब तो खुशबू मेरे यूसुफ की मुझे, गो कहो दीवाना मैं करता हूँ उसका इंतज़ार। ए उम्मत जागो और अपनी नींद से बेदार हो, जागो कि खुदा तुम्हें बुलाता है। खुदा का वादा हम तक आ पहुँचा, वहीं कहीं फारिस्तान से एक मसीह दावेदार ज़ाहिर हुआ है जो बैक वक्त इमाम महदी भी है। उसने खूबसूरत जमात की बुनियाद डाली ताकि खुदा के नाम से वो काम कर सके और कुरान के नूर से उम्मत को मुनव्वर करे और निजात की राह दिखाए। मैं अपनी रूह की तमाम तर गहराइयों से मुसलमान हूँ। मेरा दिल इस नूर ईमान से मुनव्वर है कि जमात अहमदिया ही दरअसल उम्मत मोहम्मदिया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। Now, after this, we begin our session of question and answers. But I feel that this system has to be changed from now on, because the number of guests here, who are also hosts, most of them are Ahmadis, has swelled to such number, to such size, that it is impossible to convert this session into a question and answer session. I think in future, if we have such sessions again, the Albanians should put their questions in writing and they should be presented to me together. Then instead of question and answer, I can address you only on the issues which agitate your minds. And that will be an unbroken address. Moreover, we will gain the advantage of time, because many questioners question in a manner that they themselves are not very clear. So they take sometimes 5 to 10 minutes to pose a question which could be explained within 1 minute or half a minute. So in that way, we will be able to save time, and there will be a continuous address by me to you, which will be translated not simultaneously, possible simultaneously. Otherwise, I'll break my address into pauses, and in those pauses, the translation will be made. If it is possible to do it here now, I think that will be a welcome suggestion. Please. Kam një mendim për këtë tubim që nëse shtrohen pyetje për shokëve të pranishëm, ne më të vërtet po humbim një kohë të gjatë ashtu, se unë mendoj se më mirë është që disa persona të shkruajnë pyetje me shkrim, e unë në bazë të atyre pyetjeve të mbajnë një ligjërat të shkurtër me pauze, edhe në pauzë të përkthehet ligjërata ime në gjuhën shqipe. Ashtu ne mund të kursem kohën se gjatë një tubimi të shkurtër
ata persona të cilët dëshirojnë të shtrojnë në pyetje, ani vetë nuk e kuptojnë pyetjen edhe humbin 5 minuta o 10 minuta për të paraqitur pyetjen. Pra, më mirë është që ne me shkrim të dërgojmë disa pyetje, në bazë të atyre pyetjeve unë mbaj një fjalim që du të jetë i dobishëm për të gjithë të pranishëm që gjendeni këtu, edhe besoj se në qoftë se është mundur të veprojmë sot sipas këtij mendimi, ne du të veprojmë sot. Më mirë të dërgoni me shkrim pyetjet. You know, I say that because now the audience before me are greater in number than the first Jalsa, Jamaat Jalmi I attended. It was in a hall which they had arranged for in Frankfurt. The total number of Ahmadis in that Jalsa was around 1,000. And now just the Albanians are far more than that number. So that is why I am suggesting that according to the requirements of the time, we should change the style of our addresses. Në të kalorën e më tërtet, kur kemi mbajtur për herë të parë të bim me ju, kanë qenë shumë pak persona të pranishëm, prandaj atëherë ishte mundur të shtronin pyetje, mirë për tash unë vrej se kanë ardhur më shumë se mira persona. Pra nuk kemi mundësi që secili të dalë të shtrojnë dhe në pyetje, më mirë është që disa pyetje të marrim në bazë të atyre pyetjeve të mbajmë disa fjalime. I have received a question. No. What I said was, if you could collect the questions and give me a list of the questions, I could form them into a speech. Okay. You see? Okay. Collect different questions, and Let's say- they will be repeated. So I'll put them into one continuous address. Nëse ka dikush ndonjë pyetje, le të shkruajnë në një fletë ashtu edhe na jepni ju lutem. Na dorëzoni sa më shpejt që të shënëm që vënë. Yes. आप उनको लिख लीजिए अच्छा जी जो रिपीट है थोड़ा सा क्वेश्चन करवाना ठीक Can anyone in the meantime sing us a song while we prepare for the short address? Anyone from the stage maybe? Huh? Yes. He knows some Quran. That's good. Derisa të vinë pyetjet për me përgatitën disa përgjigje, ke mundësi apo kaside ende me I këndue, kisha kërku agimin e të lemrot këtu. When would you like to do it? Next Friday, there. We'll see. We'll arrange the time. Muhammedina kam suë që Kur'anin me lexue Muhammedina kam suë që Kur'anin me lexue Bismillah La ilahe
الله ملزوم بسم الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله Muhammedin akathane me pas gjithë din dhe imane Muhammedin akathane me pas gjithë din e imane dhe me di që ka Allah la ilahe illallah dhe me di që ka Allah la ilahe illallah la ilahe illallah Muhammed Resulallah la ilahe illallah Muhammed Resulallah O Muhammed Mustafa Nuri tu fali pare O Muhammed Mustafa Nuri tu fali pare Resulullah İbrahim'e La ilahe illallah Resulullah İbrahim'e La ilahe illallah La ilahe illallah Muhammed Resulallah La ilahe illallah Muhammed Resulallah Ju lutem tekbir Allahu Akbar Ju lutem tekbir Ju lutem tekbir Muhammed Mustafa Muhammed Mustafa Muhammed Mustafa Din İslam Din İslam Din İslam Për gjithmonë أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
First of all, I should like to request you to stop sending questions, because already I have got a list of questions which will be very difficult to handle within this short time available to us. Së pari ju lutem që mos na dërgoni tash ndonjë pyetje se I kemi një listë shumë të gjatë pyetjesh për të cilat kërkohet një kohë shumë të gjatë. Pra këto pyetje nuk mbarohen gjatë këtij tubimi. Even so, I shall have to refer to them briefly, because mostly I have spoken on these subjects in different places, and all my answers to these questions are already recorded and perhaps also translated into Albanian language. Edhe unë do të flas shkurtimisht lidhur me këtë pyetje, sepse shumica prej tyre janë ato pyetje për të cilat disa herë kam dhënë përgjigje, sqarime, shpjegime, dhe e di se videokasetat ekzistojnë për këtë pyetje përgjigje edhe në gjuhën shqipe. But always there are newcomers, those who are not Ahmadis but are interested in Ahmadiyya, those who have just become Ahmadis. So they need to be instructed. We are aware of that. But inshallah, we'll produce enough literature in Albanian language which will cover all these subjects plus some more. Shumica prej jush janë antar të rinj të Xhamatit Ahmadiyya dhe shumica për herë të parë kanë ardhur. Unë ju tregoj si një informacion që përgjigjet e këtyre pyetjeve janë të botuar në shumë libra, literaturë që është botuar në gjuhën shqipe nga Xhamati. First of all, there is a question that some ulama tell the Albanians that Islam is a perfect religion. As such, there is no need for any imam. Remain where you are, do whatever you have been doing, and that is Islam. Pyetja e para është se shumë hoxhallar kundërshtar të Xhamatit Ahmadiyya këtë ditë po bajnë një propagandë që feja Islam është feja e përsosur, andaj nuk ka nevojë të paraqitet ndonjë imam. Briefly, I point out to you that you have to decide between these imams and Hazrat Muhammad Rasulullah. He says a different thing, and these Aimma are telling you a different thing altogether. Tash varet prej jush të vendoseni njënin prej tyre, ose të pajtoni me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam ose me këta hoxhallar të sot. Se Muhammedi na predikon diçka tjetër, këta hoxhallar po na predikojnë diçka tjetër. Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam has prophesied under two titles, the great Imam of the latter days. He has said it so many times that seldom will you come across a hadith with any other subject so extensively and intensively discussed in hadith. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam speaks of the latter days and informs us that the Muslim of the latter days will be practically non-Muslims. They will have abandoned Islam, their practice will be different, their views will be different. Then an Imam from God will come to save them. This is the prophecy of Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Then he speaks of Messiah, his second advent. What is that for? Did these ulama never hear of these prophecies? They are wrong, they are false, they are misleading you. They only want to perpetuate their despotic rule over you. And they have no other interest to serve by denying the need and necessity of an imam. Pikë së pari ju tregoj se Hazrat Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në jetën e tij pa të paralajmëruar për ardhen e një imami të madh në kohën e fundit të botës. Anën tjetër, ai gjithashtu paralajmëroi për venitjen e fesë islame, për degradimin e muslimanëve në ditët e fundit të botës dhe për zhdukjen e besimit në ditët e fundit dhe nevojën e ardhes së një imami që du të paraqitet prej Zotit për të shpatuar fenë islame, për të shpatuar islamin dhe muslim ummetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Muhammedi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu pa të paralajmëruar për ardhen e dytë të Hazrat Masihut. A këta hoxhallar s'kan lezuar këto parashikimet e Muhammedit, këto profecitë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam?
A s'kan literaturë të mjaftueshëm këta hoxhallar të sotëm të lexojnë parashikimet fjalët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? Now, this question can be enlarged. For instance, you can be invited to think of how many sects Islam has divided into and how they differ with each other. Even the differences between Shias and Sunnis are so great that it is impossible to visualize them to have sprung from the same source of religion. They're so different, they're so opposed to each other, and yet they do not need an imam. Those who tell you a divine imam is not needed, they tell you that you must frustrate and you must leave all hopes of Islam's survival and revival. Don't listen to them. Listen to Muhammad Rasulullah. That's the only advice that I can render you. Shifni tash, feja Islam është ndarë në shumë sekte. 2 sekte kryesore, sunit dhe shit, grindën mes veti, luftojnë kundër njëri tjetrit, kanë një përçarje të madhe ashtu. Edhe nuk përputhen në asnjë pikpamje ashtu. Po akoma s'kan nevojë për ndonjë imam që të bashkohon këta muslimanë të sotëm? Edhe këta hoxhallar, të cilët flasin se s'kemi nevojë për një imam në këtë kohë të shkatrimit, të venitjes së fesë islame, ata ju çojnë deri te shkatrimi, ju mashtrojnë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ndjen të një nevojë për ardhjen e një imami, prandaj ne duhet të kuptojmë këtë parashikim të Islamit. They have no entitlement to be called imam themselves, these Khojas who tell you these false things, because they were appointed as imams by their governments, or they have been inheriting imamat from their forefather Khojas. That is not imamat. That is just an exploitation of their position. They don't know the spirit of Islam. They do not care for your spirit of Islam. They just want to maintain and perpetuate their rule over you. Këta hoxhallar të sotëm s'mund të bëhen imam të umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ata janë imam të saktuar për ndonjë qeveri, ose dikush e trashëgon këtë pozitë për stargjyshit, për babait të tij. Dhe këta hoxhallar të sotëm nuk e dinë shpirtin real të fesë islam. Pra këta më të vërtet kurrë nuk e dinë. Edhe nuk mund të udhëheqin umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në asnjë mënyrë. Now, after this, I turn to the more important question of Khatam al-Nabiyyin, because this is a real question which will resolve all the differences between us and the other Khojas. Tash, më të vërtet është një pyetje shumë e rëndësishme është se çka do të thotë titulli i profetit të Islamit Khatam al-Nabiyyin, se në qoftë se sqarohet kjo fjalë e Kuranit, atëherë të gjitha problemet i zgjidhen. Now, if you turn to these ulama who tell you there is no need for any imam, I advise you to ask from them, what is Jesus? Is he alive or not? They will all tell you that Jesus is still alive. Then you can inquire from them, where is he? We don't see any Jesus here. They will tell you he is alive, lifted into the heaven. Somewhere in the middle of the heavens, he is waiting for his return. So if no imam is needed, why must they wait for Jesus to come again? Tash ju lutem, para se të shpjegoj këtë temë, ju duhet të dini se ku është Isa el-Islami, Krishti. Për ardhin e të cilit të krishterët po presim, edhe këta hoxhallarët po presin se ai duhet të paraqitet për shpatimin e umetit. Po ku është ai? Disa thonë se ai është i gjallë, jeton në qiell, në qiellin e mesëm. Ai duhet të paraqitet, duhet të zbresë një ditë. Po nëse nuk ka nevojë për ndonjë imam pas Hazrat Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, atëherë pse po pritni ardhen e Isa el-Islamit? I raise this question of Jesus because it is directly related to the verse Khatam al-Nabiyyin, so that with reference to Jesus, I'll explain the meaning of Khatam al-Nabiyyin to you. Unë prandaj fola për ardhen e Isa al-Islamit të Krishtit, pse se është lidhur ngushtë ardhja e tij me këtë fjalë të Kuranit Khatam al-Nabiyyin. Atëherë do ta kuptoni më mirë këtë
ख्याल था कुरान। First of all, remember that our belief in verse Khatam al-Nabiyyin is absolutely solid and unshakable. We believe in Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam to be the Khatam al-Nabiyyin, the one Khatam who came alone in the entire world, and he will remain to be Khatam till the end of the time. Safari declaroi haptazi cha un kamni besim tapalo hatsham nakat ayet ta Quranit ku permendet Khatam al-Nabiyyin. Saduiti kamni besim tapalo hatsham cha Hazrat Muhammadi sallallahu alaihi wasallam est Khatam al-Nabiyyin redu tembetet itil derina ditane fundit tabotas. So it is wrong to allege that Ahmadis do not believe in Khatam al-Nabiyyin. They allege so because we believe in Hazrat Mirza Ghulam Ahmad of Qadian to be a subordinate prophet of Islam, within Islam, subordinate to the Quran, subordinate to Hazrat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And the Khojas and the ulama say, on the one hand you believe in Khatamiyat, and on the other hand you believe in a subordinate prophet in Islam. They are contradictory things. I am going to answer this question with reference to Jesus Christ. Kjo është gabimi që thuhet se antarët e Xhamatit Ahmadiyya nuk e besojnë Khatam al-Nabiyyin. Ne besojmë që Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani alayhi salatu wassalami është një i dërguari i Zotit brenda Islamit, si shërbatori i Muhamedit, si shërbatori i Kuranit, si shërbatori i Islamit. Pra kontradikte ekzistojnë të këta hoxhallar të cilët në një anë thënë që pas Muhamedit s'ka profet, anën tjetër e presin ardhin e Krishtit Isa alayhis salam. Now the same ulama believe that Jesus Christ, the prophet of Israel, he would return himself bodily, descend to the earth here. And when you ask why will he come, they tell you that he will be a prophet of God. A prophet of God after Hazrat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. They say yes, but because he will convert to Islam, because he will be a subordinate prophet to Muhammad Rasulullah sallam, so his khatamiyat will remain intact. Ata thonë që Isa alayhis salami që është i gjallë fizikisht dhe jeton në qiell, ai do të kthehet me trupin e tij fizik në umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallamit. Mirë po kur pyetëm se Isa alayhis salami ka qenë profet për Izraelin, bitë e Izraelit. Ata thonë se jo, ai do të pranojë pikë së pari fenë islame, do të bëhet musliman, mandej do të bëhet profet i ndihmtar i fesë islame. We point out to them that now the cat is out of the bag. You also believe in a prophet among you to descend among you after Hazrat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. We also believe in a prophet after him. Where is the difference? The meaning of Khatam al-Nabiyyin is exactly the same as you hold and we hold. We believe a prophet will be needed by the latter days. We believe that that prophet will be born in the ummah of Hazrat Muhammad Rasulullah, subordinate to him. He'll be raised as a Muslim. He will not be converted from any other religion. He would be born within Islam. That is the meaning of the second advent of Jesus, as we believe. They say, no, in this way Khatamiyat will be broken. Why? They say, because after Muhammad Rasulullah no new prophet will be commissioned. And this is their own meaning they have invented. An old prophet can be brought back, and he can be brought back 100 times. Yet he will not break the seal of the Khatamiyat. But what will he do? Will he not perform the function of a prophet? They say yes, he will perform the function of a prophet. So the difference between them and us is apparently nominal. They also believe in a subordinate prophet, we also believe in a subordinate prophet. So it is a nominal difference as to who he will be. When it comes to this question, then I can prove
that they break the seal of Khatamiyat and not the Ahmadis. Tashifni se kuchandron difference Ahmadis Jamaat Ahmadiyya de kata dieta tasotam tafes Islam. Ade atabeson. Pas Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana voi taparachitat Isa al-Islami si indimtar ifes Islami indimtari Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ade nebeson. Pas parashikim mit Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam do taparachitat ni idarguari zotit si indimtar ifes Islami si indimtar I Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Po asar besimi nakat ayat khatam nabin existon. Ade tek ne ade tekata. Kuchandron mande difference. Nesedu ta kuptoni kattem. Se si prishat kuptimi ayeti ta Quran khatam nabin mekat concept cha embain hojalar de dietar tafes Islame atar undu ta yutregoe se me besimin Jamaat Ahmadiyya cha kemine voi parni indimtar se pas parashiki min ta Muhammadit nukast kundar ayeti ta Quran khatam nabin kyo pik pamia Jamaat ton. They break the seal of Khatamiyat because they impose on you a borrowed prophet from Israel who was limited to the house of the children of Israel. The Quran still refers to him as Rasulun ila Bani Israel. Now how can he come back and with his office so much enlarged as to become a universal office? It's impossible. It is he who will break the seal of Muhammad Rasulullah sallam when he occupies the Ummah and becomes the Lord of the Ummah instead of Hazrat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Any man, any Muslim can open the Quran and inquire from him, look here, this is the Quran. What right did you have to annul this? Still this Quran reads, Rasulun ila Bani Israel. That, oh Messiah, you were sent only for the house of Israel. How have you acquired for yourself the purpose of becoming a universal prophet while you were a limited prophet? So by making a limited prophet a universal prophet only to bypass the seal of prophethood, they are cheating you, they are deceiving you, and the reality is that the prophet of the Ummah was to be born in the Ummah, but he will not break the seal because he will be born out of the Quranic teachings. He will be born out of the traditions of Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So he will be a son, a true spiritual son of Muhammad Rasulullah, and the sons do not break the seals of their fathers. Tashifni kata dietar to swatam deklaruan che Isa al-Islami do ta parachitat na umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam per te idhan rilindje fes Islami. Kurani ishent libri Zoti Jallashanut hapta ji deklaron per Isa al-Islami se Rasulan ila Bani Israel. Che Isa al-Islami ka chen vetem profet per bit Israelit, per shtapin Israelit. Pra simun ashte mundur che Isa al-Islami tarik thehet ta parachitat na umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam si ni profet universal. Se Hazrat Muhammedi sallallahu alaihi wasallam de fe Islam është universale. Pra Isa al-Islami në qoftë se paraqitet sot, ai do të mbetet vetëm profet për bijtë e Izraelit sipas Kuranit dhe ndryshim nuk mund të bëjmë në Kuran. Pra besimi I Jamatit Ahmadiyya që profet pas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam që du të paraqitet si shërbatori I fesë Islame I Kuranit I Muhammedit du të paraqitet, du të linë në umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Në këtë koncept, me këtë kuptim, ne nuk e prishim ajetin e Kuranit Khatam an-Nabin, se ashtu lajmërohet sipas Kuranit e Muhammedit. Kurse këta hoxhallar të satëm, dietar të satëm, mendojnë dhe mbajnë një pikpamje kundër Kuranit dhe kundër praktikës dhe të thanave të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Imam që du të paraqitet në umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ne me besojmë që ai du të paraqitet në bazë të Kuranit dhe në bazë të fjalëve të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ai du të jetë djali I vërtet I Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, shërbator, ndihmtar I fesë islame I Kuranit. In the end, I would like to draw your attention to the fact that Jesus Christ, Son of Mary, could not have ascended to heaven as they claim.
We prove from the Holy Quran that he is dead, and the dead never pay a second visit to the world. He is gone forever. You may live on for thousands of years, yet you will not see the face of Jesus Christ, who is returned to his God like an ordinary human prophet. He died here on earth, but that is a different question. We prove from the Quran, from the Sunnah, from the Hadith, from the Bible, that old Jesus is dead and he is never going to come again. Hence, the prophecies about Jesus have to be metaphorical. And this is sensible, this is understandable. Many prophecies are metaphorical. If you take them literally, then you fail to understand their divine meaning. So in this case, Ahmadi Jamaat believes that the Messiah which was promised was to be born in the Ummah, and he was to inherit some of the characters of old Jesus Christ. That was the meaning of all the prophecies of Muhammad Rasulullah Sallam, which have been taken over much literally and which have shut the door of anyone coming. Now they are saying no Imam is needed because no Imam came to them as they expected. No one descended from the heaven. And as such, if they keep their doors open, they can wait till the end of the time. No Jesus is going to return to them, and they will be the emperors of Muslim Ummah. They will sit on the seat of power and government. They will rule you. They will dictate terms to you. They will destroy you further, more than what they have already done to you. You throw them out. They do not have any right to govern you. It is only God who has got the right to govern the Muslims of Islam, of Muhammad Rasulullah Sallam, his people. It will He, the God, who will send his representative on earth, and that is the Imam we believe in. So you believe in other Imams if you like. They will bring you more horror than they have already brought to you. You're split, you're shattered, you're driven into sects and sin and sects and divisions of so many types. You can't count them. And yet the ulama do not care for you. They do not care for their morals, your morals. They do not start a movement in which to unite you all over the world. It is only the Messiah which has come in Qadian, Masih Maud alayhi salam, who has united all the world under one banner of Islam. Today, it is only in Ahmadiyyat that you will see all the people of the world united under one command, under one caliph. One Islam is breathing with life all over the world, and the rest is nothing. They are being defeated everywhere, in every country. And Ahmadiyyat is growing stronger and faster. So inshallah, there is going to be a time when Ahmadiyyat will be the only name of Islam, and Islam will be the only name of Ahmadiyyat. They are going to be Islam for the future. So join us now if you can, or wait indefinitely. You will die, your generations will die. You will say, no Jesus come from heaven, but the one who has already come in Qadian, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad of Qadian, alayhi salatu wassalam. Shifni tash besimi që Isa a.s. biri Merjemës është I gjallë dhe jeton në qiell du të paraqitet është një besim fals. Sipas Kuranit vërtetohet që Isa a.s. ka vdekur siç kanë vdekur të gjithë profetët e Zotit. Pra I vdekuri sipas Kuranit nuk mund të kthehet, nuk mund të rinjallet në këtë botë. Pra Isa a.s. kurrësisi nuk mund të paraqitet në këtë botë. Ai ka qenë para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe ka vdekur. Parashikimi profesie e Hazrat Muhamedit sallallahu alaihi wasallamit për ardhen e Imam Mahdiut, birin e Merjemës, është në formë metaforike. Ka një domethënie shpirtërore, të cilën Xhamati Ahmadiyya ka kuptuar. Se Xhamati Ahmadiyya beson se sipas parashikimit të Hazrat Muhamedit sallallahu alaihi wasallamit, Masihu dhe biri I Merjemës ka ardhur dhe është paraqitur. Pse? Se ky Imam Mahdiu, themluesi I Xhamatit Ahmadiyya,
ka disa karakteristika të përbashkëta me Masiun e vjetër që ka qenë para Muhamedit sallallahu alaihi wasallamit dhe për shkak të disa ngjashmërive të përbashkëta, ai është pagzuar me emrin biri i Merjemis. Tash në fundit këta hoxhallar dietar duke pritur zbritjen e atij u dëshpruan dhe kanë filluar të flasin se s'kemi nevojë për ndonjë imam. Dhe askush nuk do të paraqitet në umetin e Muhamedit. Më të vërtet, nëse këta dietar, hoxhallar dhe musliman të satëm, le ta mbajnë dyert e tyre të hapura deri në ditën e Kiametit, asnjë Masi nuk do të zbres prej qiellit dhe nuk do të paraqitet. Dhe këta do të shkatrohen dhe do të dobësohen dita me ditë, edhe më shumë, derisa të mos e pranojnë këtë imam që ka ardhur për Allahu xhaleshanu si ndihmtar i fesë islame dhe i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Shifni tash moralin e muslimanëve. Shifni ndarjen e muslimanëve në botë. Shifni venitjen e fesë islame në botë. A s'ka akoma nevojë që të paraqitet një imam të i mbledh muslimanët nën flamurën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? Pra themluesi i xhamatit Ahmadiyya Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiani alayhi salatu wassalam është paraqitur sipas parashikimit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe e themeloi këtë xhamat dhe në këtë xhamat tash njerëzit e kombëve të ndryshme u të buon nën një imam, nën një kalif dhe nën flamurin e islamit dhe vjen koha kur xhamati Ahmadiyya edhe sot po përparon me shpejtësi të madhe dhe vjen koha kur Islami du të pagzohet me emrin Ahmadiyya dhe Ahmadiyya du të pagzohet me emrin Islam. Dhe këta musliman që janë duke pritur ardhjen e Muhamedit du të dashpron dhe du të shkatron ashtu siç janë shkatruar edhe sot. I could say a lot more on this subject. I know this is a very important subject and it has to be discussed from different angles. But I have already discussed it from different important angles. I only give you a brief taste of what I have said before, and the central points of this issue are discussed only in brief by me. But inshallah, we'll provide you, if you want, many videos and cassettes in which I have addressed this issue scholarly from the point of view of Quranic verses and hadith, and inshallah you will feel satisfied when you listen to those cassettes or watch those videos. Kjo është një temë me rëndësi shumë të madhe dhe nuk dëshiroj të zgjas të flas më shumë për këtë temë, se në të kaluarën kam folur me detaje, me hollësi rreth kësaj teme, edhe video kasetet ekzistojnë, ne mund të ju sigurojmë ato kasetet, shikoni dhe dëgjoni, ku kam dhënë përgjigje të sakta me argumente, me rezone në bazë të Kuranit, edhe besoj se do ta ju mjaftojnë. Now I turn to another important question which in reality relates to this. Someone from you has inquired, what is the position of the Muslim states in the world today? Why are they not united? Why are they fighting with each other? Why would you see so much disruption in the world of political Islam? Not to speak of the true religion. Entire world of political Islam is divided, bifurcated, driven into different camps, and they follow different masters. And their masters are not Muslims. They follow either the Americans or some European states. They follow their own man-made masters, like Taliban have followed theirs. Some follow Russians, some follow other East European states. The entire world of Islam is divided, and there is no unity in the world of Islam. The inquirer, the questioner asks me, what is the answer to all this problem? Një shok ka shtruar një pyetje se si qëndron situata në shtetet islamike dhe ku gjendet zgjedhja e problemit dominues në shtetet islamike, se shtetet islamike kohën e fundit më të vërtet janë të ndara, të përçara dhe grinden kundër njëri tjetrit dhe nuk kanë ndonjë bashkim, unitet, ndonjë vllazërim
dhe disa I ndjekin rrugën e mësuesit të atyre, shtetet europiane, Rusin dhe shtetet materiale ashtu, Talibanet, edhe ata të tjerë ashtu, edhe asnjë shtet islamike nuk ka ndonjë bashkim edhe unitet. Ku qëndron ky problem edhe ku qëndron zgjedhja e këtij problemi? Iran has its own independent ideas and views, a political philosophy which they pursue. Turkey has their own political philosophy which they pursue. The entire world of Islam, including Egypt, Algeria, whatever name you give to a Muslim country, Afghanistan, Pakistan, Indonesia, etc., they're all divided. And they do not know whom to follow. On the issue of Muslim world, they are completely callous. Show me one Muslim country which rose for the cause of Albanians. If they were true Muslims, if they belonged to the unity of Islam, it was impossible for the Albanians to be found in this predicament, in this sorry state of affairs. They have no master, no leader, no one who cares for them. The only people in the world who care for Albanians are Ahmadis, which are not a state. So as far as the states of Islam are concerned, they prove the point of the first question as well, that there is need for an imam who is divine imam, who is from Allah. If there is no imam, the Muslims will remain divided and become further divided. There will be no unity of God displayed on earth, while in fact the unity of God means that it should be displayed in the uniting of the Muslim people together as one ummah, like we saw them at the time of Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And again today, the answer to this question is that they should join the Imam from Allah, who will unite all the Muslim world together, like we are displaying that unity. It is only the Ahmadiyya Jamaat which is united under one leadership. There are Bosnian Ahmadis, there are Albanian Ahmadis, there are African Ahmadis of all states, there are Chinese Ahmadis, there are Malaysian Ahmadis and Indonesian Ahmadis and American Ahmadis, Canadian Ahmadis. Name a country and I'll show you that Ahmadis belong there. They are all woven into one Jamaat under the firmament of heaven. God's unity is above in the heaven we have not seen. But God's unity as displayed by His creation as human beings in Islam can only be displayed in Ahmadiyya. And these countries which are warring with each other, the answer to their infights is that they should admit and they should accept the Imam from Allah, and then all these countries will be united into one Muslim Ummah. There is no other way. Show me one Muslim country which rose for the cause of Albanians. If they were true Muslims, if they belonged to the unity of Islam, it was impossible for the Albanians to be found in this predicament, in this sorry state of affairs. They have no master, no leader, no one who cares for them. The only people in the world who care for Albanians are Ahmadis, which are not a state. So as far as the states of Islam are concerned, they prove the point of the first question as well, that there is need for an imam who is divine imam, who is from Allah. If there is no imam, the Muslims will remain divided and become further divided. There will be no unity of God displayed on earth, while in fact the unity of God means that it should be displayed in the uniting of the Muslim people together as one ummah, like we saw them at the time of Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And again today, the answer to this question is that they should join the Imam from Allah, who will unite all the Muslim world together, like we are displaying that unity.
It is only the Ahmadiyya Jamaat which is united under one leadership. There are Bosnian Ahmadis, there are Albanian Ahmadis, there are African Ahmadis of all states, there are Chinese Ahmadis, there are Malaysian Ahmadis and Indonesian Ahmadis and American Ahmadis, Canadian Ahmadis. Name a country and I'll show you that Ahmadis belong there. They are all woven into one Jamaat under the firmament of heaven. God's unity is above in the heaven we have not seen. But God's unity as displayed by His creation as human beings in Islam can only be displayed in Ahmadiyya. And these countries which are warring with each other, the answer to their infights is that they should admit and they should accept the Imam from Allah, and then all these countries will be united into one Muslim Ummah. There is no other way. Tashifni se Irani ka pikpamjen e vet politike, Turqia ka pikpamjen e vet politike, po edhe të gjitha shtetet islamike, Egjipti, Algjeria, Afganistani, Pakistani, Indonezia, të gjitha këto shtete islamike kanë pikpamjet e veta politike, edhe nuk janë të bashkuara në asnjë pikpamje. Nuk ka asnjë shtet islamike i cili i dha një përkraje Kosovës, shqiptarëve të Kosovës. Po të ishte një shtet islamike, më së paku një shtet islamik, që jepte përkraje Kosovës, shqiptarët e Kosovës nuk do të jetonin në këtë situatë të mjerëgojshme. Pra nuk ka që jep ndihmë Kosovës, përveç Xhamatit Ahmadiyya, i cili vite me radhë përpiqet, i shqetësohet, mundohet dhe urvatet të jep përkraje morale shpirtërore Kosovës dhe shqiptarëve të Kosovës. Pra, gjendje e tanishme e shtete islamike vetiu dëshmon për nevojen e ardhjes së një imami në këtë kohë të fundit të botës që muslimanët të bashkohen, të unifikohen. Ju dini se unikatësia e Zotit kërkon prej nesh që ummeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam duhet të jetë një. Edhe nuk ka dy shtete islamike që janë të bashkuara. Ku mund të parashihet unikatësia e muslimanëve ose shtete islamike në botë? Pra, Xhamati Ahmadiyya është ai xhamat ku njerëzit nga të gjitha kombësit, nga të gjithë popujt e botës, nga Kosova, nga Bosnia, nga Afganistani, nga Pakistani, nga Amerika, nga Afrika, nga Indonezia, nga Hungria, të gjithë bashkohen dhe të bohen nën dorën e një imami, një kalif dhe një udhëheci. Dhe kjo është unikatësia e Zotit që kërkon Islami prej nesh. Nuk shihet një unikatësia e tillë në asnjë shtet, në asnjë xhamat tjetër të fesë islame. Prandaj Xhamati Ahmadiyya është ai xhamat që dëshiron që në bazë të unikatësisë së Zotit, se siç është Zoti një, të gjithë muslimanët duhet të jenë një, të bashkohen, të tubohen nën flamurin e Islamit. A nëse këto shtete islamike, nëse këta muslimanë të sotëm do të pranojnë imamin e kohës, sipas porosisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, gjendja e tyre do të përmirësohet dhe ata do të bashkohen përndryshe. Nuk ka asnjë rrugë dalje tjetër që këta muslimanë dhe këto shtete islamike të bashkohen në asnjë pikë të përbashkët. Now the next question is about Albania. How the people of Kosovo or the Albanian people in general can be liberated is the question. Është një pyetje se si shqiptarët e Kosovës mund të fitojnë lirinë, pavarësinë kombëtare dhe fetare. It is this question, in fact, we are discussing in different way. Liberation from what? This is the question. We Ahmadis believe that Ummat-e-Muslimah must be liberated from satanic influences first. If Ummat-e-Muslimah is liberated from devilish practices, from un-Islamic way of life, from un-Islamic views which are false,
which are not the true beliefs of Hazrat Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. First, Ummat-e-Muslimah, wherever it is, must get rid of these foreign elements, which are satanic elements in my view, which rule you, which control you, which govern you. You can only be free in the sight of Allah when you are free from the devil, free from these influences. When I speak further on this, then you will understand what I mean. But to be brief, I have said this. I'll explain it a little further after this has been translated. Përgjigja e kësaj pyetje mund të jepet në shumë aspekte, në shumë mënyra. Pikë së pari duhet të dini se ne duhet të kemi të lirë në sytë të Zotit Xhaleshanu. Dhe ummeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam mund të fitojë lirinë vetëm atëherë kur do të lirohet nga prangat e shejtanit. Kur tek ne do të dominojnë immoralitet, vese të këqije, mësime, praktika jo islamike, ne nuk jemi të lirë, ne nuk mund të fitojmë lirinë as në sy të Zotit. Pra, këtë koncept e mbani mend se liria e plot fitohet në sy të Zotit derisa të mos lirohemi nga prangat e shejtanit. Unë mande po vazhdoj si mund të jepet përgjigje në aspekt tjetër. When I refer to Satan, I do not mean the imaginary Satan which many people believe in. I am talking of every value which is un-Islamic as satanic value. The Holy Quran has given us a way of life. Hazrat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam practiced that way of life and produced an ummah which could sacrifice everything for their belief. They believed truly in God and His Prophet and His teachings. And they offered every sacrifice of every value which they possessed, with the result that ummah which arose from Muhammad Rasulullah Sallam was uncontainable. No one can confine that ummah from spreading. And with the result that the jihad of that ummah was blessed by Allah, and Allah gave them strength because they had become the people of Allah. So you must become first the people of Allah. Otherwise, your movements of liberation will be in vain. They will not bear you any fruit. Why should God care for those who are Muslims only in name, who are not Muslims according to the Muslims created by Hazrat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? So you first return to Islam. Only then will you be liberated. Because I know for certain, I can swear by all the names of God, that if you become true Muslims, return to the Ummah of Muhammad Rasulullah Sallam, as we are inviting you to return, then you will become invincible. No one will be able to conquer you. From among you will rise that Mard Momin, who is always free, who is always liberated. Only he knows the rule of God and the command of God. The rest do not mean to him anything. Without returning to those values, the values which were created by Muhammad Rasulullah Sallam, how can you talk of liberation? You don't have that quality of liberating yourself. You do not have that unity. You do not have that purpose, that oneness of command. All these things are essential for your liberty. They can only be obtained by returning to Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and his command. That is the only solution I can offer you. Haptazi them që pa I pranuar vlerat e fesë islame, nuk mund të fitoni lirin kombëtare as fetare. Kurani I shenjtë na mëson mënyrën e jetës, si duhet të kalojmë jetën tonë. Hazrat Muhamedi sallallahu alaihi wasallam praktikisht zbatoi Kuranin dhe na mësoi si duhet të kalojmë jetën. Besimtarët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam një anë e besonin Zotin, Muhamedin, dhe I pranonin vlerat
e islamit dhe kanë bërë gjihad disa herë dhe kanë korrur suksese të mëdha vetëm për shkak të besimit, për shkak të vlerave morale që i adaptuan dhe që i zbatuan ata. Pra pikë së pari të bëhuni rob të Zotit Gjallëshanut, jeni ka Islami i vërtet, edhe unë ju them, në emër të Zotit dhe në të gjithë emrat e Zotit ju them, pasha Zotin ju them, se atë moment, kur du të bëhuni ju musliman të sinqert të vërtet, nuk du të ketë asë një fuqi, du të ju imposht dhe du të ju shkatroj. Kjo është vetëm një garancion që jipet nga Kurani edhe nga Islami. Pra, jeni ka Zoti, jeni ka vlerat morale të Islamit, atëherë du të shifni se si fitohet liria, si fitohet pavërsia. Pra, këto vlerat e Islamit, këto mësimet e Islamit janë të nevojshme, bazore janë për unitetin e shqiptarëve. Atë moment kur shqiptarët du të unifikohen, bashkohen me të gjitha vlerat e Islamit, du të kenë një sukses dhe një fitim dhe një liri të plotë. Albanians will inshallah become free. This is my promise, because I know now that the Albanians are turning to Ahmadiyyat in much larger numbers. Albanians are becoming sincere, meaningful Ahmadis. I have found this nation to be true and honest nation. They're sincere in their religion, and when they're convinced, they change their way of life. I have met many Albanians here, with the grace of Allah, who are completely transformed. Instead of expecting Jamaat Ahmadiyya to give them any money, whatever they earn, a part of it they offer to the Jamaat. This shows their truth and their honesty. This is how a Mu'min is being built. They say 5-time prayers. They behave like a Muslim should behave. And when you meet them, you will feel that stiffness in them, that strength which goes for a Marde Mujahid. So inshallah, when you become Ahmadis in much larger numbers, as you are beginning to become, we will take care of your morals. We will try our best to turn you into good practicing Muslims. We will train you to become good Muslim soldiers. In that way, inshallah, Albania will find its lost haven, or its lost heaven. They will return to that heaven which they have lost with the loss of Islam. In fact, you stuck to Islam only in name. Most among you do not know how to say 5-time prayers. They do not say 5-time prayers. They don't know the meaning of prayers. They don't know the meaning of Ramadan. They don't know the meaning of Zakat. They live an ordinary life which is of European style, which is not Islamic style. Many among them drink. Many among them gamble. Many among them practice witchcraft and things. So all these are satanic influences upon you. Inshallah, Ahmadiyyat will get rid of them, and with the international, with the being a member, with your being members of an international Islamic community that is Ahmadiyyat, inshallah, there will be so much change in you that with the gradual progress and gradual transformation happening among you, you will feel yourself to be much stronger than ever before. And inshallah, we will launch a united movement with you to have you liberated. Unë me një besim të plot deklaroj hap të aziz se shqiptarët inshallah du të fitojnë liri të plot. Sepse kam vëretur që shumisa prej tyre kanë filluar të pranojnë Gjamatin Ahmadiyya, që është Islami vërtet, kanë filluar të mësojnë për fenë Islami, kanë filluar të falin namaz, edhe janë të sinqert në besimin e tyre. Unë i kam vëretur vetë se disa shqiptarë të cilët e pranun Gjamatin Ahmadiyya, me njëherë është krijuar një ndryshim në qenjet e tyre.
ata janë barë persona tjetër, persona të rinj. Inshallah, kur numri i antarëve të Xhamatit Ahmadiyya prej shqiptarëve do të shtohet, do të rritet, unë besoj se këta do të fillojnë të imbajnë vlerat e Islamit dhe do të fillojnë të kalojnë jetën e tyre në bazë të mësimeve të Islamit edhe do të bashkohen. Sot e di se shumica prej jush nuk falin 5 herë në ditë, nuk e kuptojnë domethënien e namazit, domethënien e Ramazanit, zakatit, agjërimit. Pra ka nevojë që shqiptarët pikë së pari të tregojnë një interes ndaj Islamit, të bëhen musliman të sinqert, të vërtet. Atëherë besoj se sa shpejti vjen koha kur këta du të fitojnë një liri të plot, edhe Xhamati Ahmadiyya du të bëjë përpjekje, du të mundohet në një platform ndërkombëtare ahmadianëve për lirin e shqiptarëve të Kosovës. Besoj se ne du të korim sukses, edhe ju du të bani të fuqishëm, më të fuqishëm se sa keni qenë në të kaluar. In the next few years, I have already planned for the Albanians how they will be gradually transformed into very strong fighting Muslims. For that, as already has been said by me, you will be taught how to say prayer, the meaning of prayer, you will be taught the basics of Islam. On that, literature is already ready. Then you will be taught the true meaning of the Quran by authentic translation of the Quran by Jamaat Ahmadiyya. Gradually, your knowledge will increase. Gradually, your practice of Islam will increase. But that will only be steps towards a final end. The final end to which I plan to carry you along is God. If you become godly, if you feel God within you, if you feel that you're charged with love of God, then that is the ultimate destination to which I want to be carried. I want you to carry, I want you to go along with me. Once you know God, once you feel God breathe into you, once God begins to throb in your throbbings, that is the ultimate goal. Godly people, as I am defining, are never defeated by worldly people. You will achieve all the purpose of life if you gain God, and this is the purpose of Jamaat Ahmadiyya's creation. Shifni se Xhamati Ahmadiyya ka barë përpjekje që të përgatitet literatura islamike për shqiptarët, që të kuptojnë thelbin e fesë islame, përkthyes autentik të Kuranit, kanë barë përkthim të Kuranit në gjuhën shqipe, dhe këto literaturë dhe këto përkthime do të ju japin një dobi, do të ju japin një lehtësi të kuptoni fenë islame. Edhe ju me anë të këtyre mësimeve të Islamit, me anë të Kuranit, do të jeni në gjendje të kuptoni dhe të realizoni ekzistencën e Zotit Gjallëshanut dhe të adhuroni atë me një dashuri të plot. Atë moment kur do të filloni të adhuroni Zotin me një dashuri të sinqert, atëherë do të ndjeni një kënaqësi në qenjet tuaja dhe do të shikoni se çfarë ndryshimi bëhet në qenjet tuaja. Dhe kjo është ai rol që luhet prej Islamit, prej Kuranit. Kur do të bahani besimtar të vërtet, besnik, atëherë sipas Kuranit, sipas Islamit, nuk ka mundësi që dikush të ju mposhtë, të ju shkatroj. Ju do të jeni ngardhimtar, fitues gjithnjë në këtë botë. Now, after this, I turn to a few smaller questions which have been raised, so I must answer them. First of all, the question is about Hazrat Adam and Hawa and how many children there were to them. I'm amazed at this question. Why should some of you be interested in how many children were born to Adam and Hawa? You are children of Adam and Hawa, and you have grown into such number that even the number of Albanians today in the world is much greater than the first few generations of Adam and Hawa were.
So take interest in yourself. Forget about the past. What would it help? What will it do to you if you know the children to be 12 or 13 or 14 or some hundreds? The account of the Bible, which is available, differs on that. In so many ways, in their ages and things, there are contradictions. So it's a useless and meaningless question. But remember one thing. Adam and Hawa, who were born about 6,000 years ago, they are not the forefathers of human race. Those Adam and Hawa, the two Adams, Adam and Hawa, to which generally people refer, were a symbol of how religious civilization began. But they were not the forefathers of the entire mankind. Mankind existed long before that. Mankind existed even in the area which you call Albania. There were different men and different women from us, but still they existed and they were humans. So humanity has a much longer history than the history of Adam and Hawa goes. Tash po kthejmë të pyetjet e lehta, të shkurtra që shtrohen për disa shqiptarëve. Edhe nga një pyetje po çuditëm shumë se një shqiptar shtroi një pyetje se sa fëmijë ka pasur Hazrat Ademi dhe bashkëshortja e tij Hawa. Edhe ju jeni fëmijët e Ademit, po ju duhet të interesoni për qenjet tuaja. Çfarë dobi du të ju sjell në qoftë se Hazrat Ademi ka pasur 10 a 12 fëmijë? Çka du të bani ju me ta? Po ju duhet të mendoni për kohën e sotme. Ju duhet të bani përpjekje për qenjet tuaja, për jetën tuaja. Edhe duhet të keni të qartë se Hazrat Ademi dhe bashkëshortja e tij Hawa kanë jetuar para 6.000 viteve, kurse njerëzia ekzistonte para Ademit, qindra mijëra vitesh para Ademit. Hazrat Ademi dhe bashkëshortja e tij Hawa është një simbol I civilizmit fetar religjioz. Është zanafila e civilizmit religjioz me paraqitjen e Hazrat Ademit dhe Hawas. Kurse njerëzia ka jetuar dhe ka ekzistuar qindra mijëra vitesh para këtyre personave. Pra ju lutem, me këto përgjigje nuk ka kurfar dobi se sa fëmijë ka pasur Ademi, të duhet të interesoni për këtë kohë, për qenjet tuaja. Now there is another question about why do we not have a picture of Hazrat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? The simple answer is that there were no cameras invented at his time, and he would not permit artists to draw his picture, because at that time, in that age, mostly the artists were dedicated to draw the picture of false gods. Even the humans they painted or they drew, they were considered to be godly people or having divine attributes. So that is why, to fight against shirk, against idolatry, Hazrat sallallahu alaihi wasallam strictly advised his people not to draw imaginary pictures. But picture was not forbidden. Picture in itself was not forbidden. Dolls were made for Hazrat Aisha Siddiqa radhiyallahu ta'ala anha. Hazrat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam was offered a rumal, a handkerchief, by Hazrat Jibreel, which carried the picture of Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha. So pictures by themselves were not forbidden. Remember this. What was forbidden was imaginary painting of some figures into godly things, into things which looked like divine. So that is why Rasulullah sallam strictly forbade his own drawings to be made. But cameras were not invented, so his picture is not retained. Një shok shtroi një pyetje se përse nuk ekzistoni ndonjë fotografi e Hazrat Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Përgjigje
min një fjalë jepet ashtu se në atë kohë nuk ekzistonte aparati, kamera nuk ka pasur. Edhe Hazrat Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ndaloi artistët të krijojnë fotografi imaginative. Pse se në atë kohë njerëzit i adhuronin idhujt, edhe njerëzit i ngjyrosnin fotografit, i banin fotografit imaginative dhe i adhuronin, i konsideronin si perëndi. Prandaj Hazrat Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i kurrësi nuk lejoi që ndonjë artist, që dikush, ndonjë person të krijojë një fotografi imaginativ të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ose ashabëve të tij. Pra në qoftë se ekzistonte aparati në atë kohë, sigurisht ekzistonte edhe sot fotografia e Hazrat Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Për sa i përket fotografisë, sipas fesë islame nuk ndalohet. Vetë Hazrat Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i rrafën që një ditë Hazrat Jibraili alayhis salam ka ardhur te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe i adhuroi një fasulet, ku ishte gdhendur fotografia e Hazrat Aishas, bashkëshortja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Fotografia në vete nuk është ndaluar, mirë po fotografia imaginative ndalohet sipas fesë islame, se njerëzit mos të fillojnë të adhurojnë atë. Prandaj fotografia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk ekziston, pse se nuk ekziston te aparati. Now is a very important question about your country, everybody's country in fact. Is country more important than faith? This is the question. In Islam, this question is resolved forever. Because according to Islam, if you have true faith in Allah, you must also love your country. And true faith in Allah is not contradictory to your love of your country. That is why Hazrat Awdas Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam answered this question around 1400 years ago by telling us that hubbul watane min al-iman. To love your country is a part of your faith in God. So you love your country according to your faith in God, never in contradiction to your faith in God. Është një pyetje nga një shok se është më i rëndësishëm besimi apo vatani, vendlindja, shteti. Ju dini se sipas Islamit ne duhet patjetër të kemi një besim të plot në Zot. Dhe ai person që mban një besim të plot në Zot, ai patjetër do ta adhurojë, do ta dashurojë vendlindjen e tij. Hazrat Muhamedi sallallahu alaihi wasallam para 14 shekujve haptazi deklaroi hubbul vatani min al-iman. Dashuria ndaj adheut është pjesa e imanit. Domethënë ai që nuk e dashuron adheun, ai e largohet prej imanit, prej besimit. Edhe ai që e dashuron adheun, ai e dashuron sipas imanit, sipas besimit. Pra sipas Islamit është e nevojshme që të kemi një besim të plot, të sinqert në Zot, që të kemi dashuri të sinqert ndaj adheut. The last is the question about women. Why are they expected to cover their heads while men roam around in European dress? That shows that some lady took exception to restrictions imposed on ladies while men were free to do whatever they liked. First of all, this impression is wrong. This is not true. Islam expects decent behavior and decent dress, both from men and women together. According to Islam, the dress in which men are attired or women are attired should be the dress of taqwa. And the covering of head is a part of that dress, because Islam does not want men and women to be half naked, to walk around in a manner, to show off their hidden beauties. That applies both to women and men. So we expect women to cover their heads because the heads of women attract men far more to themselves. If a woman is without a head cover, she will attract the wayward eyes far more than a woman who covers her head properly. So that is the reason why when I
began to learn more of Albanians, it made me so happy that many Albanian ladies covered their heads even before they had become Ahmadi Muslims. That shows that deep within them is this respect, a sense of respect and dignity of women, which they carry, and they know how to dress themselves properly. But men who do not dress themselves properly, it is their fault. It does not mean that they are working according to Islam. Islam does not support men to behave in a manner so that they begin to attract women towards them, towards their bodies, and women are only required to behave and contain themselves. This is not true, this is not Islam. Both men and women should behave properly, should be attired in a manner that should not attract unnecessary attraction towards them. Pyetja e fundit është shtruar për një pjesëmarrësi të këtij tubimi, që pse disa gratë ose gratë mbullohen nga koka ashtu, kanë një shami në kokë, kurse meshkujt mbajnë veshëmbathje europiane. Nëse dikush ka menduar që ne, ose sipas Islamit, ne i shtrëngojmë gratë që të mbajnë një shami në kokë, edhe burrat të jenë të lirë, si dëshirojnë të veshin, si dëshirojnë të mbajnë veshëmbathje, është një gabim. Islami i këshillon gratë edhe i këshillon burrat. Çka duhet të bëjnë gratë, çka duhet të mbajnë burrat? Islami neve na mëson që gratë duhet të mbulojnë koka. Pse? Se koka e një femre, koka e një grue, e tërheq mashkullin ma shumë se ndonjë organ tjetër. Për kjo nuk do të thotë se vetëm ka disa kufizime për gratë. Edhe Islami po thotë edhe meshkujt nuk duhet të vishen në mënyrë që të i tërheqin gratë. Edhe femrat duhet të mbullohen, duhet të mbulojnë ato organe sekrete, organe të bukura të trupit, që të mos i tërheqin meshkujt të huaj. Kjo është një bukurie e Islamit. Pra, sipas Islamit, të dy, gratë edhe burrat këshillohen që të jetojnë sipas principeve të Islamit, të mësimit të Islamit. Që as meshkujt nuk duhet të vishin ashtu, që të tërhiqin gratë, edhe as femrat nuk duhet të dalin ashtu, që meshkujt të tërhiqin mbas tyre. Ashtu krijohet një shoqëri e shëndosh njerëzore. With that, I must take leave of you because I have other functions to attend. But in the end, let me thank you so much for coming here in large numbers. Let me thank you so much for taking your interest in Ahmadiyyat, the true Islam. I assure you in the end that true Islam will be found only in Ahmadiyyat. The unity of Islam will be found only in Ahmadiyyat. The mutual love for mankind, the mutual sense of goodness to each other, the mutual care for each other's problems can only be found today in Ahmadiyyat. In Ahmadis of all the world, all over the world. It is here in Ahmadiyyat that you will find no difference between an Albanian and a German Ahmadi who is sitting next to me, or a Pakistani Ahmadi who is sitting next to me. All are molded into one Islam, one mankind under one God. This is Ahmadiyyat. I welcome you once again into Ahmadiyyat. Allah bless you, and I take leave of you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tash jap fund këtij tubimi, edhe kam një tubim tjetër, prandaj ju dëshiroj edhe ju shpreh një mendim që nëse dëshironi të gjeni Islam të vërtet, do të gjeni vetëm në xhamatin Ahmadiyya. Nëse dëshironi të gjeni një dashuri reciproke, nëse dëshironi të gjeni një mësim të qartë të Islamit, do të gjeni vetëm në xhamatin Ahmadiyya. Tjetër jashtë xhamatit nuk ka asgjë përveç shkatrimit. Pra dëshiroj që të bahni antar aktiv dhe musliman të sinqert, besimtar të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu ju bekoft në çdo hap të jetës. Ju faleminderit që keni ardhur në këtë tubim dhe keni paraqitur një interes të madh ndaj fesë islame. Ju faleminderit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.